mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve në ora news, ja cilat janë ngjarjet më të rëndësishme të ditës sot. Progres raporti I Këshillit Evropian nuk ka datë për Shqipërinë për hapjen e negociatave. Fylle I kërkon mazhorancës të kthej Partinë Demokratike në kuvend, kryeministri përgjigjet se nuk e di çfarë kërkojnë. Lazarati mërzitet me policët I përzë me gurë dhe plagos dy persona. Raporti Bankës së Shtetit tregon se shqiptarët po marrin borxh në tregun informal. Dëshmitari I mbrojtur ka probleme shëndetësore, është shtyrë sërish gjyqi ndaj fropit. Ora News, të parët për lajmin e fundit. Komisioneri për zgjerimin Stefan Fylle ka ftuar sot sërish politikën shqiptare që të mos e rrezikojë të ardhmen e vendit, por shumica të jap garancitë dhura opozitës që ajo të kthehet në kuvend dhe të bashkohet në procesin e reformave, pavarësisht toneve të progres raportit mbi reformat e ndërmarra edhe vlerësimet sporadike, edhe këtë radhë nuk është caktuar një datë saktë se kur do të hapen negociatat për Shqipërinë. Komisioneri për zgjerim në Bashkimin Evropian Stefan Fylle rezervoi një mesazh të drejtë për drejtë për politikën shqiptare. I qartë në artikulimin e tij, Fylle tha se mazhoranca duhet të krijojë kushtet opozitës që ajo të luajë rolin e saj politik në mënyrë konstruktive. But we go beyond. We say not only that it's up to both the majority and minority. To create the condition that the democratic institutions are being used. Ne shkojmë për te, themi që duhet të ketë marrëdhënie mes opozitës dhe mazhorancës, jo vetëm për të siguruar qëndrueshmërinë e institucioneve demokratike, por themi pas një dyshim se qeveria duhet të krijojë kushtet e duhura për opozitën që të ushtrojë rolin e saj politik. Është pikërisht mazhoranca që duhet të krijojë kushtet e duhura. Ne nënvizojmë gjithashtu edhe faktin që pasi të krijohen kushtet e përshtatshme, opozita të luajë rolin e saj në mënyrë konstruktive. Stefan Fylle kërkoi gjithashtu nga qeveria shqiptare respektimin e menjëhershëm të vendimeve të gjykatës kushtetuese. Në Shqipëri ka një vendim të gjykatës kushtetuese për të formuar një komision hetimor për çështjet e rëndësishme. Duhet që ky problem të zgjidhet pa vonesa të mëtejshme. Komisioneri Fylle beson se agjenda europiane është e tillë që mund të krijojë bazën si për opozitën ashtu edhe për mazhorancën që të eci në drejtimin e duhur. Ndërkohë do të eci më tej me po të njëjtën linjë informacioni, kryeministri Edi Rama ka marrë edhe njëherë mesazhin e komisionerit Fylle për bashkëpunimin me opozitën. Në kratë ambasadoret së Bashkimit Evropian në Tiranë, Rama tha se mazhoranca nuk e di se çfarë kërkon opozita për të rikthyer në kuvend. Vetëm pak minuta pasi dëgjoi nga Eurokomisioneri Stefan Fylle porosim për të krijuar kushte opozitës për të rikthyer në kuvend. Në krah të ambasadores së BE-s, kryeministri Edi Rama dha këtë përgjigje. Presim që opozita të thotë çfarë mund të bëjmë ne. Çfarë kërkon? Ku ne braktisëm parlamentin, kërkonim hapjen e kutive. Akoma nuk e dim çfarë kërkon opozita. Përveç kuptohet largimi I qeverisë, po këtë nuk jemi ne që duhet t'ia plotësojmë. Në konferencën e parë mediatike pas nisjes së detyrës si përfaqësuese e Unionit Evropian në Tiranë, Kroatia Romana Vlahutin garantoi se do të krijojë hapësira për rikthimin e dialogut mes palëve politike në Shqipëri. Ajo që mund të bëjë Bashkimi Evropian është që të përpiqet të asistojë të ndihmoj për të krijuar, të themi atmosferën e duhur, apo për të krijuar më shumë hapësirë për gjithë përfshirjen, duke folur me të gjithë dhe duke krijuar pra një atmosferë, dialogu. Reforma në drejtësi e konsideruar si krye reforma që do të mundësoj çeljen e negociatave për antarësim në BE, për kryeministrin Edi Rama nuk ka më dyshje. Do të udhëhiqet nga mazhoranca. Si shumicë qeverisë, ne kemi thënë dhe do ta çojmë tutje projektin e fillimit punës për reformën drejtësi nëpërmjet një komisioni parlamentar të reformës në drejtësi. Ku pas më voli ndryshim, mirëpresim
jo vetëm praninë e opozitës, por propozimet konkrete të opozitës për formatimin e tjerë e tjerë. Do të jemi të gatshëm të marrim pjesë në çdo lloj aktiviteti që presidenti, aktorët e tjerë, përfshirë edhe Partinë Demokratike, të duan të organizojnë. Këto deklarata u lëshuan pasi kryesuesi e delegacionit të Bashkimit Evropian i dorëzoi kryeministrit progres raportin e KE-s për Shqipërinë. Ndërko, kryetari i opozitës Lul Zimbasha ka reaguar më njëherë pasi ka marrë në dorë raportin e progresit për Shqipërinë në një konferencë për shtyp madje. Basha i ka kujtuar Edi Ramës se në BE shkohet vetëm bashkë me opozitën. Raporti bën një kontrast të qartë. Sa i përket zhvillimeve negative nga qershori e këtij. Zhvillime cilat kanë pamundësuar që raporti të ketë qoftë dhe një referencë të vetme. Qoftë një premtim apo sugjerim për hapjen e negociatave, ndonse në qershor në Tiranë, përfaqësues të lartë Bashkimit Evropian thanë se hapja e negociatave brenda vitit ishte e mundshme nëse plotësoheshin kriteret. Raporti reflekton shqetësimin në rritje të Bashkimit Evropian sikundër të shoqërisë shqiptare dhe të shqiptarëve. Për krimin e organizuar, për korrupsionin dhe për krizën ekonomike. Ndryshe nga raportet e tjera, siç nuk ka ndodhur asnjëherë. Për herë të parë në progres raport të 2014-s, shprehet shqetësimi për mos zbatimin e kushtetutës dhe të vendimeve të gjykatës kushtetuese. Prandaj zbatimi i ligjit, kriteri numër 1 për t'ju afruar paradhomës Bashkimit Evropian, është kësaj radhe potencuar më shumë se çdo herë tjetër si një problem madhor për vendin. Ti kërkosh qeverisë të respektoj kushtetutën dhe vendimet e gjykatës kushtetuese, vendimet e gjykatave në tërsi, vetëm 3 muaj pas marrjes statusit vendit kandidat, është thellësisht alarmuese. Ndërkohë në hapësirën e intervistës, vetëm pak më vonë, do të keni mundësi që të njihni edhe qëndrimin e ministrit jashtëm Ditmir Bushati, vetëm pak minuta pasi kishte marrë në dorë raportin e progresit të Shqipërisë. Ndërkohë që Komisioni Europian e ka dorëzuar tashmë këtë raport, konflikti i vazhdueshëm politik në Shqipëri ka kritikta më të shumta tek këtij komisioni në raport progresin për vitin 2014. Në raport u bëhet apel palëve që të gjejnë konsensusin në të mirë të integrimit të vendit. Më shumë se 3 muaj nga marrja e statusit të kandidatit në raport progresin e Komisionit Europian, Shqipëria vlerësohet me nota pozitive për plotësimin e kritereve politike, duke vazhduar implementimin dhe konsolidimin e reformave në shtetin e së drejtës. Por edhe njëherë KE çmon se dialogu politik dhe puna konstruktive në parlament mes qeverisë së opozitës mbeten element të rëndësishëm për një proces të suksesshëm reformues dhe i bën thirrje palëve të arrijnë gjuhën në përbashkët që opozita të rikthehet në parlament dhe më pas të vijohet me reformat e kërkuara. Opozita ka marrë pjesë në diskutimet parlamentare dhe pse shpesh ka bojkotuar punimet, duke përfshirë edhe reformën administrative territoriale, që nga muaj korik partia kryesore opozitës ka bojkotuar punët parlamentare. Bojkoti u pasua nga një incident i dhunshëm në parlament. Qeveria dhe opozita duhet të marrin masa për të rivendosur dialogun politik në parlament. Qeveria duhet të sigurohet se opozita ka mundësi të kryej plotësisht funksionin e saj demokratik. Në të njëjtën kohë, opozita gjithashtu duhet të angazhohet në mënyrë konstruktive në proceset demokratike. Rritja e bashkëpunimit ndërpartiak mbetet thelbësore për një proces të reformave të qëndrueshme. Duke kthyer në vëmendje rrëzimin e dekreteve të presidentit, por edhe dërgimin e një sër ligjesh në gjykatën kushtetuese nga opozita, KE tërheq vëmendjen për zbatimin pavonës të vendimeve të gjykatës kushtetuese. Parlamenti rrëzoi dekretin e presidentit duke përfshirë edhe ndryshimet në ligjin për Këshillin e Lartë të Drejtësisë dhe ligjin për reformën administrative territoriale. Prishja e konsensusit për shtyrjen e hyrjes në fuqi të ligjit për shërbimin civil, i miratuar me konsensus në legjislaturën e kaluar, çon në një ankesë të opozitës në gjykatën kushtetuese, e cila vendosi të anulojë aktin normativ, ndër të tjera me arsyetimin se një akt normativ nuk mund të zëvendësojë një ligj që kërkon 3/5. Vendimet përkatëse të gjykatës kushtetuese duhet të zbatohen pavonesë të tepruar. KE shpreh shqetësim edhe për emërimin e krerëve të institucioneve të pavarura. Ka pasur polemika mbi procedurat e emërimit të krerëve të njësër institucionesh të pavarura. Legjislacioni duhet të zbatohet plotësisht dhe duhet të sigurohet pavarësia dhe profesionalizmi i këtyre institucioneve.
Parlamenti mbetet një çështje shqetësuese, pasi kjo ndikon seriozisht pavarësinë e tyre. Procedura për emërimin dhe shkarkimin e krerëve të këtyre institucioneve me shumicë të thjeshtë në parlament mbetet një shqetësim dhe godet rënd pavarësinë e tyre. Sa e përket të zgjedhjeve, zyrtarët e KE-s i kërkojnë Shqipërisë të zbatojë rekomandimet ose bëjë audir dhe të forcojë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ndërsa po afrojnë zgjedhjet e 2015-s. Ndërkohë, Komisioni Europian në pjesën e raportit për drejtësinë ka shprehur shqetësimin për pezullimin apo heqjen e anëtarëve të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Nënvizohet ndërkohë se sistemi gjyqësor vazhdon të jetë ndikuar nga politika, mungon bashkëpunimi ndërinstitucional dhe ka një nivel të pamjaftueshëm të burimeve. Pasi ka kërkuar angazhim në implementimin e reformave në sistemin gjyqësor në përputhje me kriteret e Komisionit të Venecias, raporti i Bashkimit Evropian nënvizon se janë ndërmarrë rregulla për pezullimin apo heqjen e anëtarëve të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, edhe pse janë shprehur shqetësime se këto rregulla janë prezantuar pa u konsultuar me të gjitha palët e rëndësishme. Në raport theksohet nevoja që reforma gjyqësore të jenë të zbatuara në strategjinë e sistemit gjyqësor për vitet 2014-2020. Është i nevojshëm implementimi i masave të përshtatshme dhe duhet të përmirësohet trajnimi i gjykatësve dhe anëtarëve të tjerë në sistemin gjyqësor. Roli i prokurorisë duhet të forcohet dhe duhet të jepet më njëherë akses publik për çdo vendim të dhënë nga gjykata. Duhet të ndërmerren hapa shtesë për të dhënë zgjidhje çështjeve të papërfunduara në gjykatën e lartë, si dhe duhet të bëhen më tepër përpjekje për të siguruar që saktimi, ngritja në detyrë ose transferimi i gjykatësve të bëhet bazuar në merita dhe kritere të tjera objektive. Funksionimi i sistemit gjyqësor vazhdon të jetë ndikuar nga politika, bashkëpunimi i dobët i institucioneve dhe niveli i pamjaftueshëm i resurseve. Fokusi veçantë duhet i kushtohet korrupsionit në sistemin gjyqësor, i cili vazhdon të mbetet një shqetësim i madh për vendin. Problemet ekonomike zën një vend të veçantë në progres raportin për Shqipërinë, duke analizuar zhvillimet, KE kërkon ndërhyrje të menjëhershme ndaj ekonomisë informale, evazioni fiskal si dhe korrupsionit. Për taksat, progres raporti thekson se ka pasur rritje të taksave të drejtë për drejta dhe indirekte me synim rritjen e të ardhurave. Progres raporti i fundit për ecurinë e reformave të Shqipërisë që pas marrjes së statusit kërkon më shumë vëmendje për problemet më të mprehta ekonomike. Disa prej pikave kryesore ku kërkohet ndërhyrje më e hershme janë lufta ndaj ekonomisë informale, evazioni fiskal si dhe korrupsioni. Ndërkohë, përsa i përket taksimit, progres raporti thekson se ka pasur rritje të taksave të drejtë për drejta dhe indirekte, me synim rritjen e të ardhurave. Ndërkohë, kërkohet që Shqipëria të miratojë procedurat të fuqishme administrative për të kontrolluar dhe për të kryer rimbursimet e TVSH-s. Kapacitetet e administratës tatimore në luftën ndaj korrupsionit, evazionit dhe ekonomisë informale duhet të forcohen. Një tjetër sektor i cili është përcaktuar si mjaft problematik është edhe energjia. Sipas vlerësimit evropian, sektori energjetik është i brisht dhe varet nga burimet hidro, ndërkohë që humbjet konsiderohen në nivel të lartë dhe arkëtimi i parave i vogël duke krijuar një borxh serioz. Vitin tjetër Shqipërisë i kërkohet që të përqendrohet në harmonizimin e legjislacionit për energjinë me atë të Bashkimit Evropian, tërheqjen e investimeve të reja, krijimin e modelit të saj të tregut të energjisë në përputhje me standardet e BE-s, si dhe hedhjen e themeleve për të siguruar qëndrueshmërinë ekonomike të sektorit të energjisë elektrike. Në përgjithësi, përgatitjet nuk vlerësohen shumë të avancuara për këtë fushë. Në sektorin energjetik ka pasur progres shumë të vogël. Ky sektor mbetet i brisht me një nivel të lartë humbjesh në rrjet, si dhe me borxhe serioze që vijnë si pasojë mosmbledhjes së parave. Përsa i përket kriterit ekonomik, vlerësohet ruajtja e stabilitetit makroekonomik, por kërkohet që të merren masa për deficitin buxhetor dhe borxhin publik. E me që jemi tek ekonomia, shqiptarët jetojnë me borxhet, cilat i marrin në tregun informal. Alarmin e ka dhënë Vend Banka e Shqipërisë në raportin 6 mujor për stabilitetin financiar të vendit. Të dhënat të shfryjnë edhe shifrat pompozet qeverisë për punësimin, pasi vlerësojnë se gjatë kësaj periudhi numri personave që sigurojnë të ardhura ka rënë me 4%. Pavarësisht shifrave pompoze të qeverisë punësimi në Shqipëri ose numri i personave që sigurojnë të ardhura, ka rënë me 4% gjatë 6 mujorit të parë të 2014-s. Shifra është bërë publike në një raport të Bankës së Shqipërisë për stabilitetin financiar. Sipas raportit, qytetarët shqiptar detyrohen që të marrin borxhe për të plotësuar nevojat.
60% e familjeve i gjejnë parat në mënyrë informale nga miqtë dhe shokët, ndërkohë që vetëm 40% e tyre i kërkojnë parat në sektorin formal ose në banka. 29% e qytetarve shqiptar deklarojnë se kanë marrë hua, të detyruar nga ulja e të ardhurave në familje si edhe prej shtrëngtimit të jetesës. Ndërsa qëllimet kryesore të huamarrjes së familjeve janë për blerjen ose riparimin e një prone, por edhe për konsum. Të dhëna tregojnë se aftësia paguese e borxheve nga këto familje ka rënë ndjeshëm si rezultati uljes së të ardhurave. Rreth 55% e familjeve huamarrëse i përkasin grupit me të ardhura mujore në kufijt 17 deri në 50 mijë lekë, e cila gjithashtu vlerësohet në ulje me 6 mujorin e kaluar, duke rënë nën mesataren e deri tanishme. Pothuajse e njëjta situatë paraqitet edhe për bizneset të cilat 5 vitet e fundit janë detyruar që të marrin më shumë hua. Më shumë se gjysma e kompanive dhe sipërmarrjeve që operojnë në vendin tonë kanë deklaruar se kanë marrë hua për të vazhduar aktivitetin e tyre. Por pavarësisht këtyre shifrave, pritshmëritë për 6 mujorin e 2 të vitit për sa i përket ecurisë ekonomike pritet të jenë më pozitive. Konsensusi politik është fjala kyçe në çdo progres raport që Komisioni Europian ka hartuar për Shqipërinë, po cilat kanë qenë kërkesat dhe vlerësimet në 12 vitet që ky raport përfshin edhe vendin ton. Temat kryesore i sjell të përmbledhura kronika në vijim. Shqipëria është ende një demokraci e re dhe paqëndrueshme. Duhet të zhvillohet një kulturë demokratike konsensuale. Ky është vlerësimi i parë përmes një raporti i Komisionit Europian për Shqipërinë. Me terma më të moderuara e njëti apel, klasës politike shqiptare i përsëritet edhe 12 vite më vonë. Dialogu politik është fjala kyçe që përsëritet në çdo progres raport për Shqipërinë, pasi shpesh vendi ka pasur kriza të forta të konfliktit politik. Edhe në vlerësimin e fundit për shkak të bojkotit të opozitës, nevoja e konsensusit në parlament është evidentuar në mënyrë të veçantë në raportin prej 66 faqesh. Po që nga nisja e rrugëtimit të Shqipërisë drejt Unionit Evropian përmes dokumentash zyrtar, vendi toni është kërkuar angazhimi vazhdueshëm në fusha që shihen me lupë nga Bashkimi Evropian. Lufta ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit të lidhur ngushtë këto me zhvillimet e reformës në drejtësi, po ashtu edhe administrata publike. Pikërisht kjo e fundit është kryefjale e progres raportit në 2003-shin, pasi cilësohet si tepër e dobët. Administrata mbetet e dobët, pjesërisht nga zbatimi pamjaftueshëm i kuadrit ligjor, rasteve të korrupsionit, ndëryrjeve politike dhe vështirësive nga institucionet e administratës publike e qendrore për të mbrojtur pozicionin e tyre ndaj qeverisë. Një vit më vonë Komisioni Evropian e votheksin tek tensionet mes partive politike, por edhe vetë lufta e socialistëve që asaj kohe qeverisnin. Lufta për lidershipin e Partisë Socialiste ka goditur stabilitetin qeverisës. Në 2005-ën, Komisioni Evropian flet padoreza duke shkruar në progres raport se fushata zgjedhore dhe polarizimi politik që e pasoi konsumuan një masë të madhe të energjive të qeverisë dhe ngadalsuan progresin e reformave. Edhe në vitin 2007, kritikat janë të forta ndaj klasës politike. Vendimet parlamentare shpesh janë vonuar për shkak të debateve të përqendruara në interesat ngushta partijake ose për shkak nxitimi pa përgatitje apo diskutime të mjaftueshme. Kjo i ka ngadalsuar reformat, veçanërisht reformën zgjedhore dhe atë në drejtësi. Një vit më vonë, korrupsioni dominon në raportin. Përpjekje të mëtejshme janë ndërmarrë në luftën kundër korrupsionit. Korrupsioni mbetet një problem veçanërisht serioz në Shqipëri. Ndërkohë në vlerësimin e Komisionit Evropian për Shqipërinë në 2010-ën, lëshohen kritika veçanërisht për funksionimin dhe rregulloren e parlamentit. Parlamenti nuk funksionon plotësisht si institucion i pavarur dhe për këtë arsye nuk ushtron në mënyrë efektive dhe eficiente funksionin e tij të mbikëqyrjes dhe kontrollit mbi qeverinë. Kultura politike është e pafavorshme për dialogun politik konstruktiv. Progres raporti i KJ-s në 2012-ën tërheqë edhe një herë vëmendjen për të bërë drejtësi të besueshme për ngjarjen e 21 janarit, ku humbën jetën 4 protestues. Në vitin elektoral të 2013-s në pjesën e kriterit politik vlerësohen me nota pozitive zgjedhjet. Në përgjithësi zgjedhjet shënuan progres të prekshëm në krahasim me praktikat e mëparshme, duke plotësuar kështu prioritetin kyç për mbarvajtjen e zgjedhjeve. Ndërkohë, në raportet e më shumë se një dekade, një tjetër pikë takimi është puna për garantimin e të drejtave të njeriut. Ato që cilësohen sot si pesë prioritetet kyçe kanë qenë ndër vite zemra e përpjekjes së integrimit të Shqipërisë, por përmbushjen e një pjese të tyre sipas IPA 2
Shqipëria do të përfitoj nga ndihma e BE-s për vitin 2014, 640 milion euro. IPA 2 do të merret me çështje thelbësore në fushën e rendit ligjor, demokracisë, administrimit ekonomik dhe financave publike, për të mbështetur në mënyrë të suksesshme reformat. Gjatë këtyre viteve vlerësimet për Shqipërinë kanë shënuar rënje dhe ngritje, çka janë reflektuar edhe me një rënje të lehtë të mbështetjes së shqiptarëve në procesin integrues, nga 90 në 80%. Në këto 12 vite, emëruesi i përbashkët mbetet konsensusi politik. A është ky momenti kur populli shqiptar duhet të reflektojë për elitën politike që e zgjedh me votë? Banorët e Lazaratit nuk kanë duruar më gjatë praninë e policisë në fshat edhe janë ngritur sot në protest. Fillimisht kanë qenë gimnazistët që kanë kërkuar largimin e fektivave blu dhe më pas protestës u janë bashkuar edhe banorët e fshatit. Ata kanë qelluar me gur policë duke plagosur tre prej tyre dhe duke dëmtuar makinat e policisë. Banorët e Lazaratit kanë vënë jetë ato që kishin paralajmëruar gjatë një reportazhi të Ora News, të largonin policinë. Iki policia se tremën fëmija se nuk vënë shkollë, kapitani. Vam tre muaj, ka futu një 50 burra në burg dhe asit zjenë gjyqë. Tre efektiv të plagosur, një makinë policie shkatruar totalisht, një tjetër me xhama të thyer, janë pasojat e një proteste të banorëve dhe të rinjve të Lazaratit, mbledhur në qendër të fshatit kundër policisë. Kjo e fundit, pas më shumë se 3 muaj nga ndërhyrja në fshatin simbol të drogës, vijon të jetë ende e pranishme në fshat duke kryer sërish kontrole të her pashershme të befasishme në përbanesa. Mësohet se 3 prej nxënësve të gimnazit Muhamet Jollesha kanë qelluar me gur duke plagosur 3 efektivët, të cilët u dërguan në spitalin e Gjirokastrës me plagë në kokë dhe në shpatull, dhe mësohet se janë jashtë rrezikut për jetën. Aktualisht gjendja në Lazarat është shumë e tensionuar, ndërkohë që trupat policore janë dyfishuar. Pas këtyre përleshjeve blut kanë shoqëruar disa persona nga fshati, ndërkohë që tre të rinj që kanë qelluar ndaj efektive janë larguar. Sot ka dështuar sërish dëshmia e shumë pritur e dëshmitarit kyç në procesin për vrasjen e komisarit Dritan Lamaj, edhe pse Fatmir Vladi nisi të dëshmonte përmes videokonferencës. Seanca është ndërprer dy herë duke çuar në shtyrjen përfundimtare të saj. Mësohet se shkak për ndërprerjen e dytë është bërë gjendja jo e mirë shëndetësore e dëshmitarit. Duket një mision i pamundur që dëshmitari mbrojtur nga drejtësia Fatmir Vladi të dëshmojë në gjyqin ndaj Arben Frokut, i cili akuzohet për vrasjen e komisar Dritan Lamaj. Për të nëntën seancë me radhë ka dështuar marrja e dëshmisë së Vladit, edhe pse ishte parashikuar që seanca gjyqësore të fillonte që në orën 10 të mëngjesit të kësaj të mërkure. Mësohet se dëshmitari Arben Doka me generalitete të ndryshuara ka qenë i pranishëm në gjykatën e krimeve të rënda. Prania e tij justifikohej edhe nga fakti se godina ishte e siguruar nga forcat speciale dhe efektivët e drejtorisë së mbrojtjes së dëshmitarëve. Por fillimisht ishte teknologjia ajo që la në balë gjykatën, prokurorinë e krimeve të rënda dhe vetë të pandehurin Frogu. U njoftua se një defekt teknik ka bërë që videokonferenca të dështonte me Fatmir Vladin. Sqarohet se dëshmitari ishte në një tjetër sallë të gjykatës, ku ishte përgatitur që ai të jepte dëshminë e tij, pa u përballur me biznesmenin Arben Froku. Pas këtyre zhvillimeve trupi gjykues vendosi të shtyjë seancën për në orën 12:30 me shpresën se teknika do të mundësonte marrjen e dëshmisë. Por as këtë të mërkur nuk ishte e shkruar që Vladi të jepte dëshminë e tij të shumë pritur. Këtë radhë ka qenë shëndeti i dëshmitarit, i cili është bërë shkak për shtyrjen e gjyqit. Është mundur të mësohet se Fatmir Vladi është ndjerë keq gjatë kohës që filloi të dëshmonte, për atë çfarë pa natën e vrasjes së komisar Lamaj. Për këtë arsye, kryetari i trupit gjykues Dritan Hallunaj vendosi të shtyjë seancën për javën e ardhshme. Emri i Fatmir Vladit u bë publik nga veti pandehuri në këtë proces gjyqësor, ndërkohë vështirësitë për marrjen e dëshmisë së tij janë shtuar pas bulimit se ndaj Vladit ishte përgatitur një atentat me lëndë eksplozive. Në datën 15 shtator në makinën e tij u gjet një sasi lëndë plasëse, e cila u zbulua rastësisht në kohën kur ato mjeti ndodhej në servis. Një hetim ka nisur shërbimi kontrollit të brendshëm në Ministrinë e Brendshme dhe Prokuroria për dekonspirimin e emrit të dëshmitarit, hetimi i cili ende nuk ka zbuluar tradhtarin. Ndërkohë, ministri shqiptar i bujqësisë ka zbutur tensionet me Kosovën për çështjen e importit të miellit. Gjatë një vizite që ka zhvilluar vetë Edmond Panariti ka thënë se të gjitha produktet kosovare që i plotësojnë standardet do të hynë pas një problem në Shqipëri.
është bërë një keq kuptim nga ana e medjeve, sepse të gjitha produktet ushqimore dhe bujqësore të cilat i plotësojnë standardet europiane, përfshirë edhe miellin, mund të eksportohen në Shqipëri. Kështu u tha gjë takimi që zhvilluam me ministrin e bujqësisë së Shqipërisë Edmond Paneriti, me kryeshefin ekzekutiv të Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë së Kosovës Valdet Gjinovci, si dhe me përfaqësues të bizneseve. Ministri tha se produktet kosovare janë produkte të sigurta cilësore edhe që i plotësojnë standardet europiane. Ju referoni deklaratave të mia direkte dhe jo ato që dëshiron të pasqyroj shtypi. Ministri shqiptar është shprehur që konsumatori shqiptar ka të drejtë të konsumojë miell cilësor dhe jo miell jo cilësor. Në momentin që ngarkesa vërtetohet që treguesit cilësor dhe sigurisë të miellit kosovar plotësojnë pritshmërinë e konsumatorit dhe janë brenda standardeve europiane, nuk do ketë padyshim pengesa. Edhe Gjinovci i bëri thirrje medjave që t'i largoheshin keq kuptimeve dhe keq interpretimeve të panevojshme, sepse sipas tij të gjitha produktet që prodhohen dhe importohen monitorohen e vlerësohen nga ana e agjencisë që i drejton. Në këtë rast edhe për punën e miellit u dakordum dhe gjithçka është brenda asaj e cila kërkohet. Për ata ishte edhe ekspertë prezente, të cilës është shumë qartë nga ajo çka është dërguar nga Kosova në Shqipëri, mirë po edhe çka prodhohet dhe çka përdoren nga ana e konsumatorëve kosovar. Ndërkohë edhe përfaqësues të komunitetit të biznesit, të pranishëm gjatë takimit, i garantuan Panaritit se mielli që prodhohet në Kosovë është brenda standardeve të kërkuara nga Bashkimi Evropian. Përballja me Danimarkën sa vjen e po afron, por tifozët kuqezie kanë të vështirë që të gjejnë bileta për ta ndjekur nga afër përfaqësuesen kombëtare të futbollit. Madje edhe ata që arrin të sigurojnë një bilet, pozicioni i saj është jo i përshtatshëm për të parë siç duhet një takim futbolli kaq të rëndësishëm. Të shtunën do të luhet në Elbasan takimi shumë pritur mes përfaqësuesve sonë dhe asaj të Danimarkës. Një sfidë e cila pas fitores në Portugali merr një tjetër rëndësi, ku një sukses i mundshëm do të na bënte të shpresonim realisht për një vend në Europianin e vitit 2016, i cili do të zhvillohet në Francë. Vëmendja e madhe që ka tërhequr ky takim është fare që kur Federata Shqiptare e Futbollit kanë nxjerrë në treg biletat për këtë përballje mjaft të rëndësishme. Por këtu fillojnë edhe problemet. Sportdashësit shqiptarë, të cilët shfaqin interesin e tyre për ta ndjekur dhe mbështetur nga afër kombëtarin kuqezi, mbetën të zhgënjur. Pasi biletat e hedhura në treg janë vetëm për stolat mbrapa portës, një pozicion jo shumë i favorshëm për të ndjekur një takim futbolli. Por edhe në atë sektor biletat po ekzaurohen me shpejtësi. Në këtë mënyrë tifozët e përfaqësuesve son kanë shprehur të gjithë irritimin e tyre për këtë situatë të krijuar, ku nuk ka asnjë bilet disponibël për tribunat qendrore. Pasi sipas qytetarëve të interesuar, këto bileta Federata Shqiptare ka rezervuar për t'ia shpëndarë personave të caktuar dhe jo tifozërisë së zjarrit. Madje këta të fundit po hasin vështirësi për të siguruar edhe ato mbrapa porte. Në këtë mënyrë, pas problemeve dhe kontradiktave të shumta në lidhje me biletat për sfidën e Beogradit, na lind edhe një tjetër telash për kësaj radhe brenda në shtëpinë tonë.